të tretën herë nga njëti përfaqësues i deputetëve, në respekt të rregullores dhe të gjithë qytetarëve, më jepet mundësia të flas për atë reformim që ka pësuar sistemi i burgjeve. E them këtë me bindjen e plotë se kur mora drejtimin e Ministrisë Drejtësisë, gjendja e burgjeve trashëguar si në aspektin e burimeve njerëzore, infrastrukturës, buxhetit dhe trajtimit të stafit, po ashtu dhe trajtimit dënuarve, fliste vetë se ku ndodhej. Ndryshimi rrënjësor prej 2017-s preku disa procese të rëndësishme për sistemin penitenciar. Punë dhe rezultate që janë vlerësuar nga qytetarët, nga shoqëria civile, partnerë ndërkombëtar, të cilët na monitorojnë në mënyrë të vijushme dhe kanë kapacitetet e duhura profesionale për ta bërë këtë gjë. Edhe raport progresi në fundit Bashkimit Evropian për vitin 2020, ezez mbi të bardhë, janë vlerësuar të gjitha këto arritje. Pa dyshim që kemi ende punë përpara për të qenë aty ku synojmë, por më lejoni të them se në këto 3 vite kemi arritur të bëjmë një reformë të qëndrueshme të sistemit penitenciar, duke filluar me kuadrin ligjor që tashmë është në zbatim. Ku edhe pse në një situatë pandemie, kemi kryer bashkarisht për çdo gërm të 4 ligjeve të paketës penitenciare, konsultimet me të gjithë aktorët dhe partnerët ndërkombëtar, të cilët janë dhe kritikët më të mëdhenj dhe një herazi edhe udhërrëfysit e punës sonë kur vjen puna për respektimin e të drejtave të personave të dënuar dhe të paraburgosur. Kjo interpelancë më jep mundësinë sot që them se sa shumë kemi bërë në burgje për çështjet e sigurisë, ku zbatimi i regjimit 41 bis, nëse dikujt këtu apo jashtë kësaj salle i vjen keq, ka shënuar një kthesë të jashtëzakonshme duke ndërprerë lidhjet e krimit. Dhe pavarësisht situatave të njëpasnjëshme të gjendjes jashtëzakonshme dhe fatkeqësisë natyrore, i ngadalsoi kohën, por nuk e ndali procesin. Dhe ky është një regjim i cili u zbatua nga kjo qeveri, e cila ka patur gjithmonë angazhimin në luftën kundër kriminalitetit. Filtri i sigurisë në burgje është rritur si për takimet favorizuese, ashtu dhe për sendet e ndaluara përmes kontrolleve, ku kemi patur dhe raste arrestimi të punojësve të policisë së burgjeve. Ku për 3 vjet janë referuar në prokurori 937 kallëzime penale, nga të cilët 295 janë punonjës të policisë së burgjeve. Dhe po të krahasojmë shifrat, për para 2017-ës, kemi një pesëfishim të numrit të punonjësve të cilët janë kallëzuar penalisht në krahasim me periudhën e kaluar. Pse ka ndodhur kjo? Sepse në fund fundit ligji është aty për të zbatuar nga të gjithë, dhe jemi të gjithë të barabartë për para ligjit, duke filluar nga unë e para. Për herë të parë u aplikua një regjim që nuk ishte aplikuar më parë, që ishte regjimi mbikëqyrjes veçantë. Dhe pavarësisht se ndodhej në ligj, nuk u zbatua asnjëherë. Ku sot janë 110 të dënuar në këtë regjim që kanë thyer rënd sigurinë dhe rendin në burgje. Dhe këto janë fakte. Duke u ndalur të burimet njerëzore, ndaluan problematikën më të rënd në rekrutimet e punojësve, ku punësimet sipas preferencave partiake dhe marrja e punojësve pas një ditë trajnimi ishte një modus vivendi në sistemin penitenciar. Sistemi ynë ishte krijimi i një sistemi funksional, meritokratik dhe ngritja e kapaciteteve profesionale të sistemit të burgjeve, ku procedurat e rekrutimit të punojësve të policisë nuk u morën nga listat e partisë, por me testim elektronik nëpërmjet bashkëpunimit me Akademinë e Sigurisë, duke kontrolluar një heras edhe pastërtin e figurës së secilit punonjës. Dhe deri tani janë emëruar nëpërmjet këtyre konkurseve, ku kontrolli bëhet me skantron, rreth 820 punonjës, ku testimi kryhet çdo 4 muaj për të plotësuar të gjitha vakancat që janë në sistem. Numri i stafit policor prej vitit 2014 dhe deri sot është rritur me 23%, pra 665 punonjës më shumë. Ajo që bëmi ishte dhënia e zgjidhjes e një ngërçi dhe problematike me vitet e tëra për t'i dhënë zgjidhje transferimit të punonjësve me jo më shumë se 45 km. E ndërmarë fillimisht si një akt nënligjor nga unë si Ministre Drejtësisë dhe tashmë ndodhet e shkruar në ligj që askush të mos e ndryshoj. Kjo qeveri për herë të parë, pas 10 vjetësh, rriti pagat e punojësve të policisë së burgjeve,
në 2019 me 7%, nga e cila përfituan 3.559 punonjës, me një buxhet total rreth 193 milion lek. Qënë kryet e herë, synimi im ka qënë barazimi pagave të punojzve të policisë të burgjeve me pagat e policisë të shtetit apo forcave ushtarake, ku ndoshta për nga vërshërsia mund them se jo vetëm duhet barazuar, por duhet trajtuar edhe më shumë, pasi punojzit e burgjeve ja dedikojnë 1/3 e jetës të tyre brënda në një sistem të mbyllur, në burg. Dhe nuk undalem këtu. Këtë rritje pagash e cila është historike në sistemin e burgjeve, dhe kemi dëshmitarë të gjitha ta sot që janë pjesë e sistemit dhe mund të kenë qenë pjesë e sistemit kaluar, e sankcionuam në ligjin për policinë e burgjeve, të buxhetuar edhe në PBA-n 2020-2022, e cila i kushton buxhetit të shtetit vetëm rritja e pagës me 350 milion lek. Dhe nga 2017 deri në 2020-ën, pagat e punonjësve të policisë burgjeve janë rritur me 11% në total, ku vetëm vlera shtesë është 568 milion lek. Gjithashtu, stafi për vitesh nuk ishte trajtim etik profesional, duke nisur me uniformën ku për herë të parë, pas një dekade, në vitin 2018, filloi pajisja me uniformën ku ka arritur sot në plotësimin e të gjithë stafit punojës e policisë të burgjeve në masën 85%, ku është e parashikuar çdo vit pajisja dhe në vijim të punojësve të tjerë. Sot, fal ligjeve të reja që u miratuan, punojësit e policisë të burgjeve ka një trajtim më të mirë, duke garantuar karrierën, gradën dhe inkosisht trajnimin profesional. Çdo vendim gjyqësor që kanë lënë edhe paraardhësit e mi, ne kemi përgjegjësinë t'i paguajmë. Por, përsa i përket lëvizjeve të padrejta, ne ju kemi dhënë fund. Padyshim mund të ketë dhe vendime gjyqësore, por ditë ju them se shifrat flasin ndryshe. Kemi ulur dëmet që na vijnë nga vendimet gjyqësore në masën 70%. Me kur ndërkohë në vitin 2016, këto detyrime kanë qenë 126 milion lek, në vitin 2020 janë vetëm 19 milion lek. Dhe kryesisht janë borxhe që paraardhësit e mi kanë lënë. Informacionin që kam këtu është emër për emër dhe flasim për fakte. Dhe kemi arritur që Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve të fitojë rreth 60% të proceseve gjyqësore. Kjo qeveri ka investuar me vëmendje të shtuar për përmirësimin e kushteve të burgosurve stafit të burgjeve apo të sigurisë. Dhe njëkohësisht kemi mundur që të ulim kapacitetet dhe mbi popullimin në burgje me 21% në 2020. Që do të thotë sot jemi minus 21% të popullimit në kapacitetin normal që mban sistemi burgjeve. Padyshim janë njësër investimesh të cilat e kanë ndihmuar këtë. Arritje shënon edhe zgjidhja vendosjes të miturve në një institucion të veçantë, ku përpara ishin të shpërndarë në institucione të tjera. Arritëm të menaxhojmë me profesionalizëm situatat pa ndodhur përpara, si Tërmeti, ku i gjithë stafi burgjeve ishte në gatishmëri dhe ka punuar për ditë dhe natë të tëra në gjendje emergjence të shtuar. Dhe për t'i shtuar gjithashtu edhe periudhën prej 8 muaj që po menaxhojmë pandemin, ku padyshim në bashkëpunim me gjithë strukturat edhe të Ministrisë Shëndetësisë, kemi arritur ta menaxhojmë ashtu siç duhet dhe numrat kanë qenë në nivele shumë të ulta. Por për këtë na u deshën që disa të drejta dënuarve si në mbar botën t'i kufizonim, siç ishin takimet me familjarët apo lejet e veçanta, për të cilat i kemi zëvendësuar nëpërmjet lidhjeve për herë të parë me Skype, ku i dënuari sot komunikon me familjarët e tij nëpërmjet kësaj lidhje. E vërtetë është që ka ende shumë për të bërë, projekte të cilat i kemi ideuar, një pjesë janë në zbatim, pandemia i ngadalsoi patjetër, por ashtu siç është dhe rasti i Zaharis Kruj, i cili padyshim ka dhe shqetësimin tim. Por jemi duke marrë masat që me një investim të ri të mbyllim Zaharin Kruj pas 30 vjetësh, një institucion padyshim që është i amortizuar. Do jetë kjo qeveri që do investoj për vitin tjetër që Zaharia të mbyllet përfundimisht dhe ata të dënuar të moshuar që ndodhen këtu të akomodohen në investim të ri bashkohor që plotësojnë standarde ndërkombëtare. Shqetësim për mua ka qenë dhe refuzimi ditëve të fundit të ushqimit me epiqendër burgun e Peqinit, e cila filloi si një reflektim i vendimeve të marra për regjimin 41 bis. Për të cilat po investigojmë që lidhjet e botës së krimit të 41 bis kanë ekzistuar. Sot, përveç një hetimi që po kryhet, ka një procedim në prokurorinë e Elbasanit me kërkesën time,
për të hetuar çdo element apo faktor të brendshëm apo të jashtëm që ka ndikuar në këtë gjë. Ka vend gjithmonë për të bërë përpara, ashtu siç ka vend për të korrigjuar, për të cilat në mënyrë të menjëhershme kemi reaguar dhe do të reagojmë duke patur vëmendjen maksimale në sistemin penitenciar. Faleminderit. Faleminderit, zonja ministre.